له إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Nderuar besimtar, sot do flasim dhe do t'ju rikujtojmë për një çështje të harruar. Për një çështje për të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam ka folur në shumë hadithe. Për një çështje për cilën profeti sallallahu alaihi wasallam është nxehur dhe i ka ndryshuar fytyrën kur e ka parë atë. Gjë që tregon peshën e madhe që ka ajo. Edhe arsye pse do flasim për të është se në kohët e sotme ajo është bërë sprovë, një për sprovë më të mëdha që ekzistojnë në këtë shoqëri. Në këtë kohë, e cila konsiderohet sipas fjalës së dietarëve, koha në mendimin e dietarëve konsiderohet koha para ardhjes së Dejjalit. Allahu na ruaj nga sherrri i Dejjalit edhe nga çdo lloj sherrri i çdo lloj fitne tjetër. Sot do flasim për pikturat. Pikturat ju gjithë njihni. Dhe qëllimi jon për tek pikturat për të do flasim janë ato pikturat të cilat kanë të bëjnë ose pikturat e frymorëve. Pikturat e kafshëve apo të njerëzve apo të shpendëve, domthonë pikturat e frymorëve. Këtu është synimi i gjithë hutbes tonë. Për këtë çështje ka folur Allahu subhanahu wa taala dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah." Ata të cilët e mundojnë Allahun dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam i ka mallkuar Allahu subhanahu wa taala në dynjë dhe në ahiret. Ka transmetuar Imam Tabariu në tefsirin e tij nga Ikrima rahimahullah, i cili është prej tabiinëve, një prej nxënësve më të njohur të Ibn Abbasit. Se ka thënë, ata që kanë munduar Allahun dhe të dërguarin e tij janë ata të cilët pikturojnë frymorët. Sepse ata përpiqen me pikturimin e tyre të krijojnë si krijimi i Allahut dhe ta krahasojnë veten e tyre me Allahun subhanahu wa taala, i cili është vetëm krijues. Për këtë arsye Allahu ka thënë, ata të cilët e mundojnë Allahun dhe të dërguarin e tij i ka mallkuar Allahu subhanahu wa taala në dynjë dhe në ahiret. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin të cilin e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu: "Kush është më mizor se ai i cili krijon si krijimi im, se ai i cili përpiqet të krijojë si krijimi im", thot Allahu subhanahu wa taala. Në hadith kutsi. Thotë le të krijojnë një thërmi, apo të krijojnë një far, apo të krijojnë një kokër elbi. Domethënë hadith thuhet
Kush është më mizor se ky që përpiqet të krijojë si krijimi i Allahut. Domethënë ai person i cili pikturon frymorët ai në të vërtetë përpiqet që të krahasojë veten e tij me Allahun subhanahu wa taala dhe është hak për të që nëse ai përpiqet ta krahasojë veten me Allahun e madhëruar që të jetë njeriu më mizor dhe më i padrejtë. Gjithashtu transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë dhe ka treguar se çfarë dënimi kanë këta të cilët pikturojnë. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: "Ashaddu an-nasi 'adaban yawm al-qiyamati al-musawwirun." Po njerëzit të cilët do ndeshkohen më shumë ditën e gjykimit janë pikturuesit, janë piktorët. Po njerëzit të cilët do dënohen më shumë ditën e gjykimit janë piktorët, për arsye se ata përpiqen që të krahasojnë veten e tyre me Allahun subhanahu wa taala. Në fjalën taswir në gjuhën arabe ne e përkthejmë pikturë, por faktikisht ajo është pak më e përgjithshme. Se fjala taswir vjen nga fjala sura. Dhe sura, kuptimi i fjalës sura është, domethënë ajo pamja e krijesës. Edhe kjo pamje mund të bëhet duke e pikturuar ose duke formuar një skulpturë, edhe që të dyja domethënë konsiderohen të ndaluar në Islam dhe haram. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar se ky është dënimi i tyre në botën tjetër tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu transmeton Abdullah ibn Umayr radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alajhi wasallam thoshte: "Këtyre personave, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, këtyre personave të cilët pikturojnë ose bëjnë skulptura në dynja, do të thuhet ditën e gjykimit: jepini shpirt atyre që keni krijuar." Do të thuhet jepini shpirt atyre që keni krijuar, përdesë keni krijuar, keni krahasuar veten tuaj me Allahun subhanahu wa taala, atë jepini shpirt atyre që keni krijuar, edhe nuk ka mundësi, do dënohen për të gjë. Dhe hadithi gjithashtu transmeton nga Buhariu dhe Muslimi. Gjithashtu transmeton Buhariu në librin e Isaq, nga Abi Juhayfa, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka mallkuar atë person i cili e ha kamatën. Gjithashtu ka mallkuar atë person i cili ai jep të tjerëve për të nërë kamatën. Gjithashtu ndër tjerë ka mallkuar ata të cilët pikturojnë ose bëjnë skulptura. Në fjalë mallkim do të thotë që ky person ka marrë zemrimin e Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu shumë i zemëruar për ti. Ose që Allahu subhanahu wa taala e ka përzënë atë nga mëshira e tij. Dhe njëra është më e keq se e tjetra dhe më e rëndë se tjetra. Dhe kjo tregon që çështja e pikturave është çështje modështore. Dhe nuk është çështje dytësore që mund të tolerohet në të. Gjithashtu transmeton Ibn Abbasi, thotë kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam thotë: kush bën një pikturë në dynja ose një skulpturë, sipas kuptimit që treguam në fjalë, sura, në dynja, ai do detyrohet në botën tjetër që kësaj që ka krijuar t'i japi shpirt dhe ai s'ka mundësi të ta bëjë këtë gjë. Do detyrohet të dënohet për të gjë. Gjithashtu transmeton Imam Muslimi nga Sa'id ibn Abi al-Hasan, thotë erdhi një person tek profeti sallallahu tek Ibn Abbas radhiyallahu anhu dhe i tha: "Unë pikturoj." Unë pikturoj. Prandaj një fatva për pikturat e mia, thotë, a më lejoni sa mos më lejon. Edhe Ibn Abbas i tha afro të punë. Derisa kur afrua i tha: "Unë nuk po tregoj vetëm se atë që kam dëgjuar nga profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: të gjithë piktorët janë në zjarr të xhenemit. Të gjithë piktorët dhe skulpturusit, ato të cilët skulpturë, domethënë janë në zjarr të xhenemit. Janë në zjarr. Edhe të gjitha pikturat dhe skulpturat që ata kanë bërë në dynja do t'i vinë në xhenem në format e njeriu, në format e krijesave dhe do t'i mundojnë dhe do t'i torturojnë ata në xhenem. Por i thotë nëse ti thotë e ketë domosdoshme të pikturosh, do të pikturo patjetër, atëherë pikturo çdo gjë që nuk ka shpirt. Pikturo malet, pemët, gurët, shtëpisë e merrat. Kjo është në pothuajse ajo që ka treguar Ibn Abbasi radhiyallahu anhu këtij personi. Gjithashtu, çështja e pikturave kalon dhe më tutje.
nuk është ndaluar thjesht vetëm pikturimi I tyre, por është ndaluar dhe përdorimi dhe mbajtja e tyre. Madje ka treguar Abu Talha radhiyallahu anhu nga profeti sallallahu alaihi wasallam se ka thënë hadithin e saktë. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu al-malaikatu baytan fihi kalbun wala sura. Nuk hyn me lajket në një shtëpi që ka qenë ose ka në të piktura. Nuk hyn me lajket në një shtëpi në cilin ka qenë ose ka në të piktura. Dhe kjo tregon që pikturat janë të ndaluara edhe në përdorimin dhe mbajtjen e tyre, sepse me lajket janë të ndaluar të hyjnë në ato vende ku kundërshtohet urdhri I Allahut subhanahu wa taala. Edhe mjafton për njeriu që mos hyn me lajk në shtëpinë e tij, që mos kujdesen për të, që pastaj në shtëpinë e tij të hyjnë gjindët edhe të bëjnë me të poterën më të madhe, e pastaj fillojnë shumica e njerëzve të ankohen, jo më dhem koka, jo më dhem barku, jo më dhem koma, më dhem kjo, kam probleme me familjen, zi, kemi sherrë, kemi këto, kemi ato, ka kancer, ka këtë, të gjitha këto vëllezër janë problematikat e gjindëve të cilat vijnë si arsye e largimit të kujdesjes nga Allahu subhanahu wa taala, sepse njeriu ja ka hequr mundësinë vetes së tij për të kujdesur me lagët për ta duke futur në shtëpinë e tij pikturat. Ai me futën në pikturën e tij ka thënë me lagë ikni se nuk ju dua. Nuk ju dua. Gjithashtu transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, se ka thënë, erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam një nga udhtim. Edhe kisha vendosur një perde thot në mur. Në perde kishte disa piktura. Kur erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam te dera, do Aisha nuk e dinte këtë gjë. Erdhi te dera dhe e pa profetin sallallahu alaihi wasallam, ju skuq fytyrë dhe unë zef. I tha Aisha, o I dërguar Allahut, kërkoj mbrojtjen e Allahut për zemrimin e tij dhe zemrimin e dërguarit të tij çfarë kanë bërë. I thot këta persona që bëjnë këto piktura, ato do dënohen në xhenem për shkak të tyre, prandaj hiqe. Edhe Aisha radhiyallahu anha e mori dhe e hoqi dhe e griti ata. Pastaj hyri profeti sallallahu alaihi wasallam. Kurse një hadith tjetër tregohet, të cilin e ka transmetuar Abu Daudi dhe tjerë, është hadith I saktë. Se profeti sallallahu alaihi wasallam një natë po priste Xhibrilin alayhis salam që t'i vinte në shtëpi. Edhe nuk I erdhi. Dhe u çudit profeti sallallahu alaihi wasallam. Si Xhibril alayhis salam që dërguari I Allahut nuk e thyen fjalën, pse nuk erdhi në shtëpinë time. Kur të nesër ndjes sahab derën e gjen Xhibrilin derën. Edhe I thot, o Xhibril, pse nuk erdhe dje? I thot, në shtëpinë tënde ka piktura, është dhe një qenj poshtë krevatit tënd. Prandaj merre pikturën dhe hiqe kokën thot, që të bëhet trupi sikur me qenë pemë. Gjithashtu dhe merre qenjën nxirre dhe vetëm atëherë mund të hyjë. Ose merre pikturën thot dhe përdor për të bërë jastik që të shkelet dhe të jenë njerëz mbi të, ose të shkelet me këmbë që të hyjnë. Dhe kanë dhënë për se dietarët që me lajket nuk hyjnë atë vend ku ka piktura ose ku ka qenë. Gjithashtu kanë dhënë për kësaj që nuk I lejohet muslimanët të mbajnë pikturën në shtëpinë e tij. Për këtë gjithashtu kanë kuptuar dietarët që nuk lejohet që muslimanët të falen në të vend ku ka piktura, sepse një për shkaqe pse është ndaluar piktura që do të tregoj më pas, është sepse njerëzit pikturat I kanë çuar deri në idhujtari. Prandaj dhe ato janë të ndaluar në Islam, edhe ai I cili bën ato normalisht ka ndëshkim tek Allahu subhanahu wa taala, dhe ai I cili mban ato ka rënë në gjunaf, edhe duhet largohet prej tyre nëse dëshiron që të arrijë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe të ruhet nga zemrimi I tij edhe nga ndëshkimi I tij që në dynja përpara ahiretit. Allahu shpëton. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Transmeton Abu al-Hayyaj al-Asadi nga Ali radhiyallahu anhu se I ka thënë: atë të dërgoj unë ty, siç më ka dërguar mua I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. I tha I po më dërgoj, çfarë do më dërgosh? Tha të dërgoj tha që të shkosh edhe të fshish çdo pikturë, edhe të shkosh edhe të rrafshosh me topën çdo varr. Thot ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a suratan illa tamastaha. Mos lesh pikturë, thot pa e fshir. Pam gjuna do ta fshish diçka. Mund të fshish kokën asaj. Edhe të mos lesh gjithashtu varr pa e rrafshuar të me tokën, ta bësh të drejtë me tokën.
Këtë hadith e kanë transmetuar shumë dietarë. Ky hadith konsiderohet nga hadithet më të sakta në dynja. Ky hadith transmetohet me më shumë se 100 zinxhire transmetimi. Ka arritur gradën e haditheve mutawatire, të cilat janë hadithe më të sakta që mund të ekzistojnë në dynja, domthonë ka arritur gradën e fuqisë Kur'anit nga ana e transmetimit. Edhe në të, profeti sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar Aliun që t'i fshijë të gjitha pikturat. Dhe qëllimi pikturës koka, siç tregohet në hadith që ka saktuar Sheikh Al-Albani, thotë as-suratul ras. Piktura është koka. Po hoq koka, nuk ka problem për pjesën tjetër. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam gjithashtu nuk ka pranuar që të hynte në atë vend të kishte piktura, e jo më që t'i përdorë ato vetë. Dhe arsyeja pse pikturat janë ndaluar në Islam ja këto që vijnë. Së pari se me anë të pikturimit njeriu e krahason veten e tij me Allahun subhanuhu teala. Sepse një prej emrave të Allahut është al-Musawwir, dhënësi i fizionomisë. Al-Musawwir që jep pamjen tënde. Edhe ata të cilët pikturojnë japin një lloj pamje, domethënë me anë të dorës së tyre, kështu që ata e krahasojnë veten e tyre me Allahun subhanuhu teala. Kjo është nga arsyet më të rënda. E dyta, arsyeja e dytë është se pikturat i kanë çuar njerëzit në idhujtari. Dhe kjo ka ndodhur që në kohën e Nuhut alayhis salam, kur ata i pikturuan adhuruesit e tyre dhe i mbanin pikturat e tyre për të kujtuar Allahu subhanahu wa taala, derisa pastaj shejtani u erdhi dhe tha, adhuroni këta në Allahut, dhe i adhuruan. Me kalimin e viteve, dekadave, dhe u harrua dije e parë dhe filluan të adhurojnë. Dhe këtë lloj gjëje vere që disa grupe njerëz të cilët domethënë mbahen si njerëz të mëdhenj në shoqëri, të cilëve u vendosen pikturat ose fotografitë e tyre nëpër mure, piktura ose fotografi të mëdha dhe madhrohen. Madje kemi dëgjuar edhe nga ato të cilët i vendosin pikturat e tyre dhe i urdhërojnë njerëzit që të bëjnë sejdë të pikturave të tyre. Arsye tjetër është sepse në shtëpinë që ka piktuar nuk hyn me lajket. Kjo është e tretë. Dhe e katërta është se kjo është përgjegjësim me krishterët dhe me xifutët, sepse këto pikturat janë në origjinë prej tyre dhe ne jemi ndaluar në Islam që t'i pungjajmë atyre në të shabbaha bi qaumin fa huwa minhum, kush i ngjan i populli, ai është prej tyre. Kjo është përse për këtë pikturave. Çështja tjetër është që është, domethënë në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam nuk ka pasur fotografi. Atë nuk i njihte fotografia. Fotografia ka ardhur më mbrapa. Pyetja që del këtu është, a janë fotografi të pikturat? Përsa këtë pikturë, kjo çështje është shumë e qartë. Nuk lejohet as, domethënë pikturimi, domethënë bërja e tyre me dorë ose me domethënë në kompjuter si mund të bëhen pikturat, gjithashtu nuk lejohet edhe mbajtja e tyre dhe që i mban normalisht ka rrezikuar veten e vet tek Allahu subhanahu wa taala gjithashtu edhe në dynjë. Pyetja është, a janë fotografi njësoj si pikturat apo jo? Për arsye se fotografi normalisht fotografohen ton njeriu edhe domethënë bëhet diçka e ngjashme siç bëhet me pikturën, vetëm se dallimi normalisht është që e bëhet me makineritë me dorë. Dhe e saktë është në këtë çështje që pikturat dhe fotografitë janë njësoj. Sepse fotografia në të vërtetë, domethënë njeriu në vërtetë çfarë është bojë e hedhur në letër. Bojë e hedhur në letër në të cilën domethënë ndodh njeriu. Gjithashtu edhe piktura është bojë e hedhur në letër. Piktura është bërë me dorë, edhe fotografia është bërë me anë të dorës së njeriu, vetëm se dallimi është që kjo është bërë në mënyrë direkte me dorën e njeriu, kurse kjo është bërë në mënyrë indirekte. Tek e dyta, njeriu ka krijuar një lloj aparati, i cili, domethënë ka krijuar, domethënë e ka formuar me dorën e tij, e ka bërë me dorën e tij dhe me anë të këtij aparatit njeriu, domethënë bën ato gjë në formë direkte, qoftë njeri i njohur për pikturë, por mos është i njohur, di apo nuk di pikturoj, me atë asaj ai bëhet shumë që pikturë më i mirë. Ky është dallimi, domethënë që madje te piktura ajo bëhet në mënyrë direkte me dorën, kurse tek fotografia në mënyrë indirekte. Edhe e dyta, dallimi i dytë është me pikturën dhe fotografisë, është që fotografia është më përgjithëse se piktura. Domethënë piktura është bojë e hedhur në letër, edhe fotografia është bojë e hedhur në letër, vetëm se fotografia është më përgjithëse se piktura. Kështu që domethënë dallimi është i pavlefshëm.
Për këtë arsye themi që piktura dhe fotografia njësoj dhe për kësaj rezulton domethënë që fotografitë janë të ndaluar në Islam për të gjitha arsyet dhe për të gjitha argumentet që treguam më sipër, për të cilët flasin për pikturat. Dhe kjo çështje normalisht është çështje e madhe, nuk është çështje e cila duhet ta nashkaluar, sepse këtu varet arritja e kënaqësisë së Allahut subhanahu wa taala ose arritja e zemrimit të tij, kur njeriu domethënë largohet për sa fiton kënaqësinë e Allahut dhe kur e bën atë ai merr zemrimin e tij. Dhe Islami nuk bën dallimin me dy gjëra të njëjta. Gjithashtu diçka që mbështet të çështje është se në gjuhën arabe quhet sura. Sura, sikurse quhet piktura sura, edhe fotografia në gjuhën arabe quhet sura. Edhe ato janë të njëjta në formulimin e tyre, domethënë në thelbësor, që quhet siç e thash, domethënë bojë hedhur në letër, edhe janë fiksuara. Gjithashtu, një arsye që ushtohet fotografive që ato ndaluara është iman të fotografive dhe pamjeve të cilat janë përhapur shumë në gjysmën e shekullit të parafundit, përpara se vitit 2000, edhe tash akoma më shumë, është që ato janë për shkak për përhapjen e fitnave të shumta. Shikoj internetin. Në bazë të statistikave që tregohen, 90% të njerëzve që e përdorin internetin e përdorin atë vetëm për arsye të pista. Nga erdhën këto arsye. Të gjitha këto erdhën nga fotografitë të cilat ndodhen në to. Dhe nga pamjet që paraqiten to. Po sikur këta njerëz, që normalisht ka caktuar Allahu do ndodhin, po sikur këta njerëz do ruheshin ato, do kishin frikë Allahun, do kishin shpëtuar njerëzimin, do kishin shpëtuar njerëzimin për një fitnë shumë të madhe. Por rënja e tyre në gjunaf i çoi pastaj ata që turën në gjunaf. Dhe unë po them vallë dhe vallaj kur robi njeriu turën në gjunaf, rruga Allahu i gjunaf më pas prej tij, mbas tij. Edhe kush ruhet prej fotografive ka për të ruajtur Allahu për të gjunafeve të tjera që ka për të kuptuar më mbrapa. Për këtë arsye, edhe për arsye të mosipër me po themi që fotografitë janë ndaluara dhe kjo çështje nuk është çështje që duhet ta nashkaluar, kjo është çështje e madhe. Aty ndodhet kënaqësia e Allahut ose zemrimi i tij, prandaj çdo kush të zgjidhë për veten e tij çfarë të dëshirojë. Në një vend ku nuk hyn me lajket, në të hyn shejtani. Në një vend ku ka fotografi është ndaluar nga Islami që njeriu të falë to. Problematika kush është? Shumica e njerëzve sot e bëjnë këtë gjë, ka për tyre që janë njerëz me dije, prandaj edhe njerëzit kanë harruar këtë çështje, këto hadithe kanë harruar, prandaj edhe kjo është bërë çështje e vdekur, e fjetur, e harruar, e varrosur, edhe nuk diskutohet për të, edhe është bërë si diçka e njohur te njerëzit, sikur më thonë që kjo është çështje e mbaruar dhe nuk ka asnjë mendim tjetër, ndërkohë që të gjitha argumentet dhe hadithe e tregojnë këtë çështje të qartë, dhe ky është mendimi i dietarëve të njohur, të cilët domethënë mbështesin çështje siç është Sheikh Ibn Bazi ose Sheikh Ibn Uthaymini ose Sheikh Al-Albani ose Sheikh Fawzani, Sheikh Barraku ose Sheikh të tjerë, domethënë që janë më të njohur, të cilët të gjithë i ndalojnë pikturat dhe i ndalojnë fotografitë, sepse ato janë ndaluara edhe ata kanë përjashtuar prej fotografive vetëm ato fotografi të cilat përdoren për dokumenta, të cilat janë gjëra të domosdoshme të jetës, ka përjashtuar këto lloj fotosh, sepse janë domosdoshme normalisht në nevojë edhe pse u them që një shoqëri ka mundësi për dokumentat e veta të zgjidhë mënyra të tjera pa fotografie, megjithatë kur ne jemi të domosdoshme si rasti që jetojmë, më thënë në rastin e tillë lejohet të bësh, por përveç tyre pastaj çafitet për çështje qefi më radh, ato ndaluara, edhe unë u transmetova këtë gjë dhe një parësyve që më nxiti që unë flas për të çështën hutbe është sepse unë shoh në xhami shumë njerëz ose një pjesë njerëzish të cilët vinë vetë ose marrin në fytyrë të tyre me rroba të cilat kanë piktura. Edhe qëllon që piktura është mbrapa tij, për shembull, tek rroba i ndodhet mbrapa. Edhe dikush falet mbas tij. Mendon tash i para kujt falet ky person. Ky kur i bën sejdë ose kur bën ruku pikturës tij. Kur i bën ruku ose sejdë i bën pikturë se e ka përpara tij përballë. Domethënë kjo është një e dyta, mendo pak në shtëpinë e Allahut, në shtëpinë e Allahut. Futën një pikturë, domethënë nuk hyn me lajket. Domethënë kur ne vim në shtëpinë e Allahut për ta adhuruar Allahun subhanuhu wa taala, për ta adhuruar Allahun e madhëruar. Kur në shtëpinë e Allahut nuk hyn me lajket, mendo pak se çfarë mund të jetë për vende të tjera. Dhe do dini gjë që nuk ka kompromis për askënd.
Nuk ka këtë kompromis para skënd. Nuk ka këtë fusha para skënd. Kur Xhibrili alayhis salam nuk ka pranuar që të hyjë te shtëpia e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, te shtëpia të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse kishte fiktuar nuk bëhet fjalë për asnjë tjetër këtu. Kujt i dhimbse vetë e tij, vetë i dhimbse kujt nuk i dhimbse vetë e tij ka bërë problemin. Dhe vallahi po them me kanë realitetit, në ato shtëpi ku ka piktura ka shumë probleme familjare, sepse aty ku ka piktura dhe aty ku ka figura, aty hyn shejtani dhe podasën ata. Aty hyn shejtani dhe podasën ata njerëz të po them e njohin ata që janë specialistë dhe marrin vesh në fushën e kurimit të problemeve që kanë bërë me xhindën, me syrin dhe magjinë. Po flas me përvojë, po flas me dieni, edhe nuk e di këtë gjë më mirë se një person i cili ka provuar dhe i di këtë gjëra me përvojë dhe me realitetin që ka jetuar ai. Kjo është më së njohur, prandaj nëse dëshironi që të ruajë Allahu në dunja për problemeve dhe në ahiret për dënimin e tij dhe për zemrimin e tij, largohuni prej tyre, shpëtoni vetët tuaja përpara se të jetë vonë. Sot është punë dhe nesër është llogari, lum për atë që punon përpara se të jetë llogaria. Allahu subhanahu wa taala të bëjë për atyre që e dëgjojnë fjalën e mirë dhe zbatojnë atë dhe mos të bëjë për atyre